I shkruaj negociatori e Kosovës në dialog e dita Tahiri ka thënë se kryeministri Albin Kurti ka arritur që të dëmtojë aleancën strategjike të Kosovës, si dhe të Amerikës. Ajo me anë të një postimi në rrjetet sociale Facebook, ka deklaruar se është re e parë që Kosova e ka një lider anti-amerikan duke i referuar Kurtit. Kosova u ndëshkua hapur nga Amerika me masa ndëshkuese të cilat i tha publikisht sot ambasadori amerikan Hovenier, që nga viti 1992, kur u krijuan aleanca me Amerikën, atëherë kur prezidenti Bush kërcënoi Miloševićin duke i thënë se nëse përshkallëzon dhunën në Kosovë, do të përballet me intervenimin amerikan. Analisti politik Azim Vllasi ka komentuar situatën në veri të Kosovës. Vllasi ka folur dhe për pasojat që ka marrë Kosova rreth anulimit të pjesëmarrjes në stërvitjen Defender Europe 2023. Amerikanët kanë investuar shumë në çlirimin e Kosovës dhe në shtetbërjen e Kosovës. Gjëse janë të interesuar shtëruhet pasha, të mos ketë razira dhe skena që farë kemi parë këto ditë në Zveçan, Leposavić dhe në Zubin Potok, ka thënë Vllasi. Si pas ti duke konsideruar vërejtje dhe sugjerimet që vinë nga ambasadori Amerikan, Jeffrey Hovenier, a i tha se provokime në veri është duke i shkaktuar prezidenti Serb Aleksandar Vučić. Si pas Vllasit, Vučić tani ka një problem me Serbin, dhe kjo që ndodhi faktikisht në Kosovë, si pas ti ishte një shpërthim për të tërhequr vëmendjen nga problemet e brendshme drejt Kosovës. Profesori amerikan Daniel Server, i cili është njohur si zhvillimeve politike në Ballkan, deklaroi se kupton dëshirën e kryeministrit Albin Kurti për të ushtruar autorizimet ligjore në tërë Kosovën. Kjo në fakt është dakorduar edhe nga Serbia me marrëveshjen e Brukselit të vitit 2013, tha Server, duke shtuar se është e qartë se presidenti serbis Aleksandar Vučić nuk është duke bashkëpunuar dhe përkundrazi, ka krijuar një situatë ku Kosova është braktisur nga aleati i saj më i fuqishëm, SBA-ja. Nuk pajtohen më amerikanët për atë se çfarë po bëjnë. Por duhet të jemi realist se Kosova ka nevojë për pranimin nga BE-ja dhe SBA-ja për të gjitha veprimet që do të ndërmerren në vim, tha profesori Server. Analisti nga Shqipëria Kreshnik Spahiu teksa ka komentuar situatën në veri të Kosovës, është shprehur se populli i Kosovës duhet të largojë Albin Kurtin nga qeveria, pasi sipas tij ku i fundit po rrezikon suverenitetin e vendit. Ai theksoi se Kurti po vendos në pikpyetje marrëveshjen në shkruar në orë dhe suverenitetin e veriut. Matia i shtoi se ose Kurti ose Kosova do të shpallen non grata nëse kryeministri nuk largohet nga pushteti. Sot është fundi një kronike të paralajmëruar, çdo minutë që Kosova nuk e largon Albinin, largohen vite nga perëndimi. Dorëheqja e Albinit të shpak, Kosova duhet të hiqdor nga Albin Kurti, nëse nuk do të ketë pikpyetje dhe kufit suverenitetit të saj. Sot Albin Kurti nuk është duke mbrojtur kufit e Kosovës, por është duke vënë pikpyetje marrëveshjen e orit dhe suverenitetin e veriut të Kosovës. Sot do të shpallet non grata Albin Kurti ose Kosova nga SBA-ja, tha ai. Sekretari amerikan i shtetit Anthony Blinken ka reaguar lidhur me tensionet në veri të Kosovës dhe përshkallëzimin në dhunë të protestave në dy ditët e fundit. Përmes një deklarate në faqen zyrtare, Blinken shprehet se SBA dënon dhunën ndaj KFOR-it të shudhëhequr nga NATO dhe forcave të rendit dhe gazetarëve. Ai u ka përthirrje palëve në konflikt Kosovë-Serbi që të marrin masa dhe të ulin menjëherë tensionet, ndërsa shtoi se situata e protestave është përshkallëzuar për shkak se qeveria e Kosovës kërkon të hyjë në ndërtesat komunale. Blinken ka dy kërkesa ndaj qeverisë së Kosovës, të siguroj që kryetarët e zgjedhur të kryejnë detyrën e tyre nga vendodhja alternativ jashtë ndërtesave komunale dhe të tërheqin forcat policore. Ai gjithashtu i ka përthirrje serbisë dhe presidentit serb Aleksandar Vučić të ulin statusin e sigurisë të forcave të armatosura serbe dhe të bëjnë thirrje serve të Kosovës që të përmbahen nga dhuna e mëtejshme. Qëkur përfaqësuesi i lartë për politikën e jashtme Josep Borrell e emëroi atë të dërguar të posaçëm të Bashkimit Evropian për dialogun ndërmjet Serbisë dhe Kosovës në vitin 2020, Miroslav Lajçak nuk e ka parë kurrë një tension kaq të thellë. Në intervistë për gazetën italiane La Stampa, Lajçak ka thënë se çështja nuk qëndron se kush e nisi, por sipas tij nëse kjo krizë në mes të dy shteteve fshinj, nuk përfundon të gjithë të humbasin. Sipas tij tani është koha për të ulur tensionet, teksa shton se nuk mund të ketë përshkallëzim dhe normalizim në të njëjtën kohë. Një grabitje me armë u shënua pak pas mesnatë në Lushnje. Ngjarja ndodhi në fshatin Fieri i Ri, ku persona të maskuar e të armatosur dyshohet se hynë në një banesë dhe në nënkërcënimin e armës së zjarrit, morën një shumë parash dhe u larguan nga vendngjarja. Rasti u referua në polici nga vetë pronari i banesës, ndërkohë hetuesit shkuan më njëherë në vendngjarje dhe mblodhën prova dhe dëshmitë para, ndërsa shoqëruan dhe disa persona të cilët mendohen se mund të jenë autor të ngjarjes. Ende nuk dihen shumë e parave që grabitësit morën nga ajo banesë. Por policia thot se po vijon punën për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes dhe fiksimin e çdo prove materiale që do të çojnë identifikimin dhe kapjen e autorëve. Shqipëria është ende sot një nga popullsitë më të reja në Europë me një moshë mediane prej 38.2 vjeç.
Por pas disa dekada, shpritet që tjetë popullësia më e plakur, jo vetëm në Europë, por në të gjithë globin. Logaritit janë bërë nga njësit e përpunimit të të dhënave, që kanë analizuar të dhënat e divizionit të popullësisë organizatës të kombëve të bashkuara. Si pas parashikimeve, 29% e popullësisë së Shqipërisë do të jetë 65 vjeç e lartë deri në vitin 2100, pesha më e lartë në botë dhe dy fishi mesatarës globale deri në atë vit. Grafiku i publikuar përdor për të dhënat nga parashikimet e popullësisë globale, nga kombet e bashkuara për të dhënë rritjen e popullësisë moshuar në botë. Në vitin 2022, sipas raportit, kishte 771 milion njerëz të moshur 65 vjeç në të gjithë botën, që përbonin pothuajse 10% të popullsisë botërore. Ky segment është rritur me një ritëm të madh dhe pritet të arrijë në 16% në vitin 2050 dhe përfundimisht në 24% deri në vitin 2100. Disa nga vendet me përqindje më të lartë të moshave sot përfshijnë vendet më të ardhur të larta si Japonia, Italia, Franca dhe Finlanda. Përqindjet më të ulta janë të përqendruar në linjen e mesme dhe Afrikë. Shumë vende kanë vetëm 2% të popullsisë së tyre të moshës 65 vjeç e lart, si Katari, Uganda dhe Afganistani. Totali depozitave në sistemin bankar zbriti në 1.25 miliard lek në muajin prill, duke vjuar tendencën të kurse për të tretin muaj radhazi. Në krahasim me muajt e mëparshëm, kursimet kanë rënë me 1.1% ose 14.3 miliard lek më pak. Rënja është ndikuar si nga monedhat e huaj ashtu edhe nga jo vendase, por rënja e kursimeve në valutë lidhet më shumë me efektet statistikore nga zhvlerësimi i euros, teksa të dhënat raportohen në lek. Sipas statistikave të Bankës së Shqipërisë, depozitat në lek ishin 543 miliard lek, me një kurrje për 1%. Rënja e depozitave në lek u ndikua si nga korporatet financiare dhe jo financiare, ashtu edhe nga individët. Këta të fundit nëse janë rritur normat e interesit në depozita, sërish nuk po shtojnë kursimet e tyre në banka, të joshun nga kthimet më të larta në letra me vlerë të qeverisë. Në valutë, depozitat zbritën 711 miliard lek, me një kurrje për 1.2% në krahasim me muajt e mëparshëm. Por të kurri është ndikuar nga zhvlerësimi i euros që përbën pjesën më të madhe të kursimeve në valutë. Në rënje ishin kryesisht depozitat në valutë të individëve, ndërsa ato të korporatave shënuan rritje. Gjithsesi, të dhënat e tjera të Bankës së Shqipërisë që raportojnë curinë e kursimeve në monedhën përkatëse, tregojnë se depozitat në valutë në euro kanë shënuar rritje të vazhdueshme muajt të fundit. Me bazë vjetore në muajin prill, depozitat janë rritur me 2.1%, duke u ngadalësuar ndjeshëm në krahasim me vitet e mëparshme. Kursimet në valutë vijojnë të jenë më të preferuara, duke zënë 56.7% të totalit në muajin prill 2023, nga 56.2% në të njëjtën muaj të një viti më parë. Kreu grupit mercenar rus Wagner Yevgeny Prigozhin ka akuzuar dhe sharrën të miqtë e Vladimir Putinit, pasi Moskova sulmua mëngjesin e sotëm nga dronët e dyshuar kamikaz Ukrainas. Në një video 70 sekondësh, Prigozhin bërtiste dhe përdorë gjuhën vulgare për mbrojtjen ruse, që a i përshkoj si fundrina. A ishte nervozuar shumë që trupet e Vladimir Putinin me zi arritën të rëzonin dronin me eksploziv në kryqytetin e Rusis. Në anën tjetër, Putin pretendon se sistemi mbrojtjes kundër ajrore ruse ka punuar për mrekulli. Ju nga Ministria e Mbrojtjes keni bërë gjithçka që të avanconi. Pse nuk po ndaloni këta dron që fluturojnë mbi Moskë, po na djegin shtëpi, tha Prigozhin në video. Ambasadori amerikan në Kosovë Jeff Ovinier ka thënë dje se Kosova do të ketë pasoja për shkak të vendimeve të qeverisë kurti për të futur kryetar të rinj të tri komunave veriore me forcë përkundër rezistencës së turmave të banorëve lokal. Diplomati amerikan ka thënë se SBA-ja i ka bërë kryeministrit Albin Kurti dy kërkesa për shtensionimin e situatës në veri, por ai nuk i ka pranuar ato. I pyetur nëse presidenti i Kosovës Vjosa Osmani është pjesë e politikave qeveritare, nëse Kurti dhe Osmani punojnë si ekip, ambasadori Ovenier ka thënë se nuk i takon të flasë për këto dinamika brenda institucioneve. Megjithatë, Ovenier ka përmendur se Osmani ka theksuar rëndësinë e bashkëpunimit të ngushtë me komunitetin ndërkombëtar, në veçantë me Shtetet e Bashkuara. Besoj se kjo është diçka që ajo e trajton me seriozitet, ka thënë ambasadori amerikan në një intervistë. Konfliktet në veri të Kosovës, të cilat filluan ditën kur Partia Progresive Serbe organizoi një tubim në Beograd më 26 maj, vazhduan me përshkallëzime. Për këtë raportojnë edhe mediat rajonale. Slobodna Bosnja në artikullin e titulluar Vučić në probleme të mëdha, në të tjera shkruan se qeveria e Kosovës akuzoi Beogradin se drejton një grup ekstremistësh në veri të vendit, mes të cilëve ndodhen dhe njerëz të shërbimeve sekrete të regjimit Aleksandar Vučić. Sarajevo e Lirë shkruan se mirëqenia e popullit nuk është primare as për Kurtin dhe as për Vučićin, dhe se ndërkombëtarët kanë reaguar ndaj trazirave në Kosovë.
Ju tarë një list në artikullin e saj me titull Si u dorzua Sërish Vučić shkruan, Qeni Remi Kurtit goditi regjimin e tronditur si as i dhjetën, dhe se konfliktet në Kosovë po ndodhin në një kohë kur protesta kundër Vučićit në Serbi po rritet. Sipas këtij mediumi, Albin Kurti me tensione të veri i hodhi presidentit serb një litar shpëtimi. Përplasjet e fundit në veri të Kosovës kanë tensionuar fort edhe raportet e Kosovës me partnerin kryesor, SHBAD. Mos koordinimi i qeverisë Kosovës me aleatët për veprimet në veri është parë me shumë shqetësim nga opozita dhe shoqëria civile. Ata kanë bërë me dije se me këtë qasje kryeministri Albin Kurti po e qon Kosovën drejt një përplasje me Amerikën. Sipas tyre, prishja e raporteve me SHBAN do të ishte katastrofale për Kosovën. Drejtori i Institutit Kipred Lulzim Peçi ka bërë me dije se kryeneqësia e qeverisë mund të sjellë pasoja të pariparueshme për Kosovën. I shqetësuar me lëndimin e raporteve është shprehur dhe politologu Agon Maliqi, sipas tij ajo çka po bën pushteti është populiste. Nga një krizë në tjetrën, nga një tension në tjetrën, por kësaj radhe duket se shtëpia mori zjarr. Siç e tha ambasadori amerikan në Prishtinë Hovenier, i cili përdori fjalë të ashpra për situatën e fundit të krijuar në veri të Kosovës. Veprimet e ndërmarra në veri nga qeveria Kurti kanë impakt negativ për imazhin e Kosovës. Dëmtojnë përpjekjet për normalizimin të raporteve mes Kosovës dhe Serbisë dhe afektojnë raportet mes Kosovës dhe SHBA-s, tha në hyrjet e fjalisë të Hovenier. Tashmë pasoja e parë kishte ardhur, tha ambasadori ishte mjaft i drejtë për drejtë në përshkrimin e tij. Indikacioni i parë i kësaj gjëje ishte vendimi që mori gjenerali i NATO-s për Europën Juglindore për të anuluar pjesëmarrjen e Kosovës në Defender 2023. Por mendojmë edhe për të tjera pasoja, deklaroi ambasadori amerikan, duke theksuar gjithashtu se i kemi kërkuar kryeministrit Kurti që të bëjë deskalimin e situatës, por ai nuk është përgjigjur kërkesës sonë. Më duhet të them se nga tani nuk do të gjeni entuziazmin e SHBA-s që të përgjigjen për interesat e Kosovës, siç është angazhimi për shtetet mosnjose apo puna për të avancuar integrimin evropian të Kosovës. Presidenti serb Aleksandar Vučić është takuar me ambasadorin rus në Beograd Aleksandar Harčenko dhe ka folur me të për përshkallëzimet e fundit të dhunës ndaj komunitetit serb në Kosovë. Sipas njoftimit për media, Vučić e ka informuar Moskën për ngjarjet në veri dhe shprehur shqetësimin për dhunën ekstreme dhe sipas saj diskriminimin tinxar ndaj serbëve. Sipas presidentit serb, këto veprime kanë për qëllim ngritjen e tensioneve në të gjithë rajonin, prandaj kërkoi tërheqjen e njërshme të njësive speciale të Kurtit dhe reagimin e komunitetit ndërkombëtar që do të garantonte sigurinë e serbëve në Kosovë. Nga ana tjetër, ambasadori rus deklaroi se Vučić e shes zgjidhjen e problemit Kosovës në tërsi ekskluzivisht me ndihmën e diplomacisë dhe është i gatshëm për negociata. Në të njëjtën kohë, kjo kërkon arritje në një neutraliteti vërtet më të madh të perëndimit dhe më e rëndësishme ndershmërinë e perëndimit. Sipas Harčenko, Rusia e kupton gjithë seriozitetin e situatës dhe sheh rritjen e agresivitetit të Prishtinës që mund të ketë pasoja të rënda. Tensionet e fundit në veri të Kosovës kanë nxitur reagime të shumta ndërkombëtare. Në kohën kur Prishtina dhe Beograd janë në procesin e bisedimeve për zbatimin e marrëveshjes bazë, këto tensione po shihen si pengesë për procesin e Brukselit. Duke dënuar këto ngjarje diplomat e politikan vendor dhe ndërkombëtar, kanë dhënë vlerësimin e tyre se në favor të kujt shkojnë këto trazira. Ish ambasadori amerikan në Serbi, Michel Kirby, ka thënë se këto ngjarje më së shumti ndihmojnë Serbinë. Aleksandar Vučić dhe pas vrasjeve masive të një pasnjëshme në Serbi, por Vučić tani është në presion të madh, përsa i takon politikës së brendshme këto veprime, po i ofron një mundësi të artë atij. Të njëjtin mendim ka dhe raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian, Viola von Kramon. Ajo ka thënë se kjo që po ndodh në tri komunat veriore të Kosovës është dhurata më e mirë për presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Përveç diplomatëve dhe liderëve evropian, sulmet në veri ka dënuar edhe NATO. Kjo organizat ka kërkuar prej paleve që dhuna të ndalet më njëherë. Kreuja KK-s Ramush Haradinaj ka akuzuar presidentin Osmani dhe kryeministrin Kurti për përmbysjet e të gjitha arritjeve të Kosovës. Lidhur me përjashtimin e Kosovës nga Defender Europe 2023, Haradinaj theksoi se kjo përbën alarm për sigurinë nacionale.
Duhet të jesh shumë dritshkurtër në këtë kohë kaq delikate të armiqsohesh me krejt botën demokratike, ka shkruar Haradinaj në një postim në Facebook, teksa dhe ka kritikuar ashpër kryeministrin Kurti duke thënë se ka rrëzuar miqësi dhe aleancat e krijuara ndër vite. Populli i Kosovës, që është populli më properëndimor i kontinentit, do ditë ruaj miqësi dhe orientimin e vet. Është i vogël Albin Kurti t'ia nderojë orientimin Kosovës dhe popullit të saj. Ai ka vetëm një shans që një herë në jetën e tij t'ia bëjë një të mirë Kosovës. Te jap dorëheqjen qysh sot ka shkruar ish-kryeministri Haradinaj. Drejtori i Forumit për Marrëdhënien Ndëretnike në Serbi, Dushan Janić, ka thënë se pushtetin e Serbi po e kupton se ky është fundi i epokës së Slobodan Miloševićit dhe se kanë shumë për të humbur, por me metoda që po përdorin në fakt po përshpejtojnë fundin e tyre, dhe sipas tij më e keqja është se po shkaktojnë dëme në njerëz dhe materiale. Kjo është hera e parë që një grup personash me koktejl Molotovi, të stërvitur për të luftuar dhe sulmuar ushtarët, befas dalin nga një protestë organizuar. Kjo ndodhi sepse që nga mëngjesi nga media serbe u njoftua se ushtarët e KFOR do të shpëndanin dhe rritnin serbët në veri të Kosovës, tha Janić për Al Jazeera. I pyetur se kush po i udhëheq njerëzit në protestat në veri, ai u shpreh se formalisht po i drejton Lista Serbe, por mbështeten edhe nga autoritetet e Beogradit në disa shërbime. Ata duhet të ndalojnë atë lojë që kanë trashëguar nga periudha e Miloševićit, ata duhet ta kuptojnë se ky është fundi i epokës së Miloševićit dhe se kanë shumë për të humbur, por metoda që po përdorin po e përshpejtojnë fundin e tyre. Çka është më e keqja ata shkaktojnë dëme njerëzore dhe materiale, si dhe dëme politike për qytetarët e Kosovës dhe Serbisë, deklaroi Dušan Janić. Lidhur me përshkallëzimin e fundit të dhunës në veri të Kosovës, politologu dhe profesori në Universitetin e Gracit, Florian Piber, tha për Deutsche Welle se nuk pret që konflikti të përhapet, por se incidente do të përsëriten. Sipas tij, probabiliteti që njësi dhe ushtri serbe të kalojnë kufirin me Kosovën është jashtëzakonisht i vogul, duke pasur parasysh se operacioni i paqëruar sikforit është në Kosovë, nën mandatin ndërkombëtar dhe në udhëheqjen e NATO-s. Sipas politologut, situata është shumë destabilizuese dhe se që po ndodh tani do të ketë pasoja për të dyja vendet. Kur u pyetën se pse shumica e serbëve të Kosovës bojkotuan zgjedhjet lokale të muajit kaluar, kur kjo do të thoshte se shqiptarët po merrnin kontrollin e komunave, dhe nëse kjo do të thosë se ata i hapën një grop vetes, profesori u përgjigj se ai mendonte se çështja ishte sa atyre institucioneve dhe kryetarëve i mungon legitimiteti i vërtet demokratik. Pak muaj më parë BE-ja vlerësoi marrëveshjen me Serbisë dhe Kosovës, por doli të ishte goxha e pamendë, kjo është ajo që po shohim në praktik tani. Pra në një farë mënyrë BE-ja dhe SBA-ja kanë humbur leadershipin e tyre në përpjekjen për të negociuar mënyrën e dur për të përmirësuar marrëdhëniet mes dy vendeve, theksoi Florian Biber.